është problemi me ujit pishëm në fshatin tuaj? Po këto është ku shko mjet, makinë ose me qira, për shembull, marrin furgonat e bien ujit e pishëm. Zbat fjalë të 30 vjet nuk ka ujë këto. Nuk ka ujë. Jo. Në komuna në Ballëdra ka lënë çizme për haudhit. Aty mbushni? Aty mbushim. Shkojnë e mërë djali, për shembull, si kam djali në shtëpi. Po tonë të katuni, atë punë bëjnë, të tonë. Sa e vështira është për ju? Se, pa ujë s'ka jetë. Ujë drinit së përdoret për gjo, i qpimi ta ujë gëlqeror, kështë që këto të na asë për rrugë, shifë rrugën si janë bon rruga. Edhe për ujtë. Ju a kanë premtuar se do t'a bjenë visilësin ujtë? Në kena pas kryetarët e komunës gjithdo ku, me këtë demokraci i kanë kënë tëndë. Banorët tonës? Po, katunit tëni këna pas. Edhe s'ka rëndësi se qëfarë është a demokrata socialistë. Po nuk kanë menu asisën për venin e vetë. I vetëmi ven është, jeton të na që nuk ka ujë. Për ujë të pishëm se ujë këna bëllë, se këna drinin. Kushe ka ofer, mer ujë, për shama me loë, me kështë, po për ujë të pishëm nuk ka. A ka kostët lartë në mbushja shumë larg e ujit për shkak të ju? Po, na me lekin ato blej. Na pse se blej ma falas atje, bilej lumt aty që e ka lënë atë çezmen aty, se do ikshim lezhë, ku gjen njëri ujë me pi. A pihet ujë të drinë që shkarkohen ujë në atë kësia, nuk ujë në të zeza, gjadrit e gjithkun. Faleminderit. Këto nuk, për ne s'ka me nukush. Këto është vështirë sa me kenë majet atje malit edhe ma mërmenja si ka vojt ka tu një goce, s'ka vojt kush. Se kena ba më lidhe disa herë, kanë ardhën të buka, kanë thonë të shpe e bim, zhdo kem pas dë prej fshatit, dë të komunet, edhe shok tanë, kushrit, meq, edhe na premtuon, morën vodat, gjons na prunë. Vështë të vujtë, tu vujtë zi të linit jena, me bidonat, në bishklet, në makinë, tu shkua me mushën baldëre, atje ka lëni i qezme. Tu vujtë mu, tu vujtë. A është e vështirë për ju, për temperaturat lartë? E vështirë, jem këtë marruam për jetë punë, për ujë. Së për lypim gjënë tjetër, pak të njëta ujë, në bishin dhe rikëton. Sa vite ka? Qështë sa kryua demokracia? Që kanë hitë partin e tonë, nuk në ka, në prëntoshin, gjënë nuk në prënë. Kur njëri, dy kemë pas shok të tani të, kumari, meci, të tani. Ku jeni ankuar ju? Keni bërë ankesë në bashki? Në bashki nuk jemë kenë, në fakt. Kemë folë me shëgjishojnë, me thonë am lillë në shkojmë të rinë bashki. Nuk ka dresë që im lesë 4-5 vetë për ujë. Sa vjetë, pshati goca janë shtë, ka dy sheku e gjysë që ujtë pishëm nuk e në vetë në ujtë shpimit. Ujtë shpimit, nuk pihet ajtë? Ajtë, nuk pihet. Ashtë për të larë, për të larë dhe për të vadit? Edhe lavatricet e këto i shkatërën. I shkatërën. Këto s'pa, këto, ja, nuk e këna pa, zhe valen zhelëoshin, zhe këtë valen kryetar komunet, ajo në nënkua, se në nënkua, na nuk dim dhe. Na nuk dim dhe, ta thëmë për i këtë kënës, ta thëmë sinzirisht. Për ju është shumë e vështirë? Shumë, të komuna, e baldanit, shkojmë, me karotë, sërë. Me karotë. Si më kërësitë të trupi.